Përshëndetje miq dritare televizori, kthehemi me intervistën e ditës me mua Ermal Peçin për të diskutuar fakt mbi zhvillimet dhe ngjarjet më të fundit. Ngjarjet të cilat lidhen drejt për drejt me aktualitetin politik, por jo vetëm. Një aktualitet i cili me sa duket lidhet dhe me situatën e nxehtë diplomatike mes Greqisë dhe Shqipërisë. Tashmë Fredi Beleri, i cili është pashekura dhe gjenet pashekura i dënuar për akuzën e shitbjerjeve të votave, tashmë zgjidhet eurodeputet në Greqi. Partia e Mitsotakis Neodemokracia e ka zgjedhur Fredi Belerin eurodeputet për në Parlamentin Europian. Për të folur për këtë çështje, në fakt kemi në studio avokatin e njohur zotin Idait Beqiri. Avokat, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se u gjeje dhe faleminderit për ftesën. Avokat, faleminderit që për kohën tuaj dhe gjithmonë që pranoni të flisni për ngjarje të cilat janë sensitive për shoqërinë. Po, është detyrim qytetar, detyrim intelektual, detyrim ndaj atyre që na ndjekin edhe që ndjekin televizionin tuaj. Fredi Beleri, eurodeputet grek, si e pat këtë zhvillim, avokat? Jo, në fakt, ne gjithmonë kemi patur kalin e Trojës brenda, domethënë në Shqipëri, çka do të thotë pjesët e politikës shoviniste greke, ata që faktikisht edhe ndërtuan të ashtu quajturin dhe miratuan të ashtu quajturin ligj lufte, apo ata që e bën atë genocid kundër shqiptarve të Çamërisë, ata gjithmonë i kanë patur brenda këtu tek neve edhe agjentët e vet, njerëz që kanë punuar në këtë aspekt, domethënë në aspektin që ligji i luftës qëndroi vazhdimisht në fuqi me qëllim që të mos zgjidhet problemi pasurive të shqiptarëve në Greqi dhe me qëllim që të mos zgjidhet problemi çam dhe të mos etiketohet Greqia si një vend edhe si një shtet genocidist kundër shqiptarëve të Çamërisë, se nuk janë pak, por u masakruan thuajse 20.000 shqiptar. Kur them që kalin e Trojës e kemi brenda, kam parasysh që edhe gjatë tyre 30 vjetëve, ne kemi patur, do më thënë në Shqipëri dhe kemi ende, dy kokat mëdha krimi anti-shqiptarë, si kurse është Sali Berisha dhe Ilir Meta, të cilët edhe e prodhuan faktikisht fenomenin tashme Belerit, cilin e qikojmë edhe eurodeputet. Në që aspekt? Në aspektin që ata, edhe për interesat e tyre këtu, edhe për të larguar qoftë edhe sa do pak goditjen e SPAK dhe gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, gjykatës posaçme në vetja e tyre, ata kandiduan për kryetar bashkie Belerin, duke ditur që po kandidonin njeriun më negativ edhe të në gjirin e minoritarve, pamarsisht që ai vetë nuk është minoritar, por de jure tashme është, sepse derisa thot jam greke dhe derisa ka dhe dokumentet greke, ai do më thënë është në vullnetin e ti të pranoj që është minoritare grek, dhe këta duke ditur që ai do më thënë s'kishte absolutisht asnjë lloj cilësie, asnjë lloj kualiteti për të qenë kryetar bashkie, sepse s'kish arsimin, s'ka një lloj veprimtarie politike, nuk ka pikën e njohurive në fushën diplomatike apo intelektuale e tjera, pra s'ka asnjë lloj lidhje me këta, sepse thjesht dhe vetëm ishte një njerëz që edhe shkollën mesme s'ka mbaruar, duke ditur që ai ishte i ngarkuar me krime të rënda ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve, e posaçërisht edhe ndaj shtetit tonë, ndaj integritetit të Republikës së Shqipërisë, sepse bëri aktin terrorist na pushtoi neve nëpërmjet pushtimit që i bëri postës kufitare në Peshkëpi dhe na vrau madje edhe dy heroj të kombit tonë, të cilë i kemi dëshmor të kombit sot, ne ata dy ushtarë atje që i vrau Beleri, dhe që për këtë krim faktikisht ai nuk u dënua për akt terrorist edhe për vrasje, por u dënua në Greqi për ironit fatit, thjesht dhe vetëm për armbajtje paleje, ndërsa në Shqipëri nuk u dënua për këto vrasje dhe ende nuk po hetohet, po gjukohet dhe të dënohet për këto krime, duke ditur që na përdhosi simbolet kombëtare shqiptare dhe
e kishte edhe këtë ngarkesë, pikërisht në këtë kohë ata e muarën dhe e quan kandidat, pra Meta Berisha e quan kandidat për kryetar bashkie në Himar dhe ky vet, duke ditur që Himara është ka qenë është do të mbetet Shqipëri, do të mbetet thelbi i Labëris, do të mbetet një trev e jashtëzakonshme për nga kultura labe dhe shqiptare, për nga zakonet e traditat e gjua e të tjera, ata nuk e mposhnin dot me rrugë tjetër, por mund ta mposhnin vetëm me metodat e Belerit. Cilat ishin metodat e Belerit? Metodat e Belerit ishin hajdutëria, domethënë me lek të marra nga ekstremi grek, duke filluar me ata të partisë fashiste atje në Greqi, por edhe me shovinistë të tjerë, grumbulluan ata disa euro, sikurse i premtuan Belerit që votat t'i blinde edhe me pasaporta greke, edhe me shtrimin spitale greke, falas, edhe me shtetësi, do më thënë, këtë meni shtetësi në greke, edhe me pensione greke, dhe Beleri i shfrytëzoi të gjitha këto, edhe me të tëra këto, do më thënë, arriti që me 5-6 vota më tepër, ta blinde, do më thënë, ta blinde elektoratin e asaj zonet i marës, edhe të triumfonte gjoja se u zgjodhë kryetari bashkisë. Në një kohë që nuk u zgjodhë, sepse u kap me presh të dorë duke vjedhur vota, duke paguar votues, dhe për këtë shkak si hajdut dhe si votash, dhe si njëri që po e degeneronte dhe po e degradonte procesin zgjedhor, dhe si njëri që vullnetin e poplit, do më thënë, na vullnet lirë, e beri vullnet të vesuar, të blerë, u arrestua, shkallë pare dënoj, me burg, dhe tashme a jesh në burg, po pret gjukatën e apelit. Shtu që në këta aspekt e kam fjallën, peshqesh Belerin në i ben këta dy persona. Do doja të ndaloja pak dhe të do prapë të kjo temë në qëndroj. Letra e Fredi Belerit nuk flise për betej politike, për thoshte luftën e fituam. Shprej, thoshte drita fitojnë bjerësiren. Falenderoj grekët që më besuan. Në anën tjetër prekte dhe pjesën e zhvillimeve dhe ngjarjeve kryesore. Kjo letër e Fredi Belerit si e patiu dhe sa ekziston mundësia të lirohet, sepse tek mbështetësit e Fredi Belerit kanë filluar festa që thonë ai do të lirohet dhe kanë thënë edhe nëpër mediat shqiptare që Fredi Belerit tashmë do lirohet nga burgu. E para, Fredi Beleri do lirohet nga burgu kur të shikoj gropën e zverkut. Në që aspekt? Në aspektin që ligji është ligj, a i është dënuar në shkalla e parë, dhe në rase gjukata e apelit do të lerin fuqi vendimin, ati i bje që të lirohet nga burgu, sepse e ka vuajtur atë kohë që i ka dhenë gjukata e shkallës parë, i bje që të lirohet nga shtatori. Kështu që deri në shtator, a i të mos shikoj endra me sy hapur se s'del kur nga burgu, edhe nuk lirohet nga burgu. Është turp për Greqinë, në që aspekt posaçërisht për Mitsotakisin dhe partinë e tij që kandidoi Belerin, që kur të vënë në 13 korrik 719 deputetët e Parlamentit Evropian dhe të bëjnë prezantimin se do të thirret emri atje dhe do bëhet domethënë apeli i tyre edhe do të deklarohen domethënë që nga cili vend janë deputet që janë zgjedhur të cilit vend e tjera me radhë, pra do verifikohet prezenca, i vetëmi që do mungoj atje, do tjetë Fredi Beleri. Dhe kur kryetarja e parlamentit europian të pyesi që pse mungon këj person, atje përgjigje do jepet që është në burg duke vuajtur dënimin, sepse është hajdut votash, ka vjedhur votat për të bërë kryetar bashkije dhe Greqia e kandidoj për të bërë eurodeputet. Qka do të thotë një tur për Greqinë, një tur për demokracinë ati vendi, një tur për një antar të bashkimit e Europian dhe këtë tur për ta vetë e bënë dhe vetë do ta mbajnë. Pra, Beleri nuk del dot në burgu, po problemi është që pse autoritetet greke
i bën kaq shumë ismet Belerit që ta çonin, domethënë edhe ta zgjidhin si eurodeputet me ndihmën e këtyre dy antishqiptarëve të mëdhenj që unë ua përmenda dhe me emër. Greqia është e bindur tashmë dhe këtë bindje, domethënë neve shqiptarëve na i freskoi, na i qartësoi, na i nguli fort në kokë, jo se nuk e dinim, por për afërsin e zgjidhje së këtyre probleme madhore që Shqipëria ka me Greqin, kryeministri Jon Edi Rama, i cili në mes të Athinës u tha problemin e ligjit luftës, këta absurd të madh, zgjidheni përfundimisht, sepse u turpron juve, si Greqi, si antar i NATO-s dhe si antar i Bashkimit Evropian, se edhe antar të NATO-s, edhe një gjendje lufte me njëri tjetëri e nuk shkon, e dim se e mbani këtë ligj lufte, e mbani sepse nuk doni që të na lëshoni neve pasuritë e shqiptarëve aty, t'i çlironi ato dhe t'i gëzojnë shqiptarët, dhe e treta, nuk doni se e dini që Shqipëria do bëjti njëjtë një, si që bëri Armenia me Turqin, dhe që u miratua më në fund ndërkombëtarisht që Turqia ka bërë genocid në Armeni, por edhe Greqia ka bërë genocid mbi shqiptarët e Çamërisë, dhe ky akt ndërkombëtar do të rregullohet, përjedhoj edhe Çamët do të kthehen andej në anë përzen me dhunë për t'i gëzuar të gjitha pasuritë e tyre e të tjera. Dhe ky problem, duke qenë në tavolinë të zgjidhjes edhe të Bashkimit Evropian, edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Greqia tashmë gjithmonë ka gjetur dhe do gjej vjega për ta larguar sa më shumë edhe këtë realitet, që do bëhet realitet, dhe që ta largoj sa më shumë, do gjej edhe artificie Beleri, si kur po i shkelim të drejtat edhe lirit një hajduti votash, për të cilin organet kompetente të një shteti të pamvarur, të një shteti që po futet tashmë në Europë, të një shteti antare të NATO-s, të një shteti që faktorët e rëndësishëm ndërkombëtar thonë që drejtësia posaçërisht përmes strukturës posaçme, SPAK-ut, edhe gjykatës posaçme të krimeve kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar janë nga më të besueshmit për Amerikën dhe Europën, e ndëshkoi dhe po e dënon një njeri që ka bërë krime ordinere në këtë vend. Përjedhoi, ai është në burg për këto arsye. Dhe Greqia tashmë e kandidoi sepse është e bindur për një gjë, që edhe na i largon qoftë sa do pak atë heqjen e ligjit luftës, se gjoja paska konflikt akoma me ne, edhe paska mosmarrveshje të rënda me Shqipërinë edhe me shtetin e saj, por edhe për pasuritë e shqiptarëve që janë atje e largon pak më shumë, edhe problemin e zgjidhjes së Shamit e largon nëpërmjet këtyre artificieve, pra siç thash, edhe mendon se kështu do gjej nesër edhe një sebeb tjetër, edhe me sebepe do ta shtyj, por nuk shtyhet më, sepse Shqipëria antare Bashkimit Evropian do të thotë Shqipëria pa ligj lufte me Greqinë, Shqipëria me të drejta të plota për të gëzuar pasurit që kanë shqiptarët atje në Greqi, me çlirimin e tyre edhe me gëzimin nga ana e shqiptarëve. Kështu që në këta aspekte, Greqia vetëm po dëmton veten, se si do që tjetë problemi, faktori ndërkombëtar, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tashme, kur të shikojnë se ke kandiduan dhe kush fitoi, edhe që ky njeri është në burg, në Shqipëri, dhe ky njeri s'ka të drejtë vejnë 13 korrik atje, dhe ky njeri, domethënë, nuk paraqitet si gjithë të tjerët, do të ngren pikpyetje të tjera më të rënda ndaj Greqisë, sikurse ngritën kur erdhi problemi që do përdornin veton për Belerin, dhe që i thanë çështja Beleri është çështje shqiptare, është çështja e organeve ligj zbatuese, e organeve gjyqësore të Shqipërisë, nuk është problemi i organeve ekzekutive atje në atë vend, as i kryeministrit vendit e tjera, po është problem thjesht dhe vetëm i gjykatës, dhe të njëjtën përgjigje tani do t'i japin edhe me këtë precedent tepër të rrezikshëm që u dha Greqia, duke zgjedhur si parlamentar një njeri, pra me precedent rend penal dhe i dënuar. Greqia
e zgjodhi Belerin dhe njerëzit tonë sa shumë vota mori, sepse Greqia nuk e ka në parlamentin kombëtar. Po të bësh fjalë për parlamentin kombëtar, ata bryllin i jepnin Belerit, sepse s'kishin qa do shikonin të Beleri, qfar kapacitetit do shikonin, përveç se ignorant në të gjitha aspektet e jetës, por kur vjen problemi për parlamentin europian, ata e konsiderojnë që një jetë dytësore, që s'ka në i lidhje, do më dhenë, drejt për drejt me ne këtu në Greqi, edhe jepja votat se politike është, jepja votat se i bëj mirë kraut ekstrem fashistë në Greqi, edhe shovinizmit i bëj mirë, edhe për këtë shkak edhe e nëzuarën deputet, eurodeputet. Avokat, qëse qëndrojnë përsëri në këto përplasjet e zgjedhjeve për eurodeputet, në anën tjetër ka qenë dhe një reportazh tjetër, i Raj 3, ka pasur sulme ndaj Meloni, sulme ndaj Ramës, Meloni tha janë sulme ndaj meje, përsëri Vlora ishte kryeqendër e këtyre sulme mediatike, si i pa gjitha këto zhvillime? Ka ndonjë qëllim për çfarë ndodhi në këto momente? Ishte një lojë shumë e pistë, një lojë shumë e pistë që bën këta anti-shqiptarët këtu brenda nesh, por që në rastin konkret e gjetën gjuhën e përbashkët edhe nga pikpamja politike për dhe nga pikpamja financiare, sepse këta horrat e Shqipërisë që na kanë grabitur dhe që kanë dhënë miliarda euro pasuri me qa i kanë grabitur dhe vjedhur Shqipërisë dhe Shqiptarve, dhe këto afera tashme Spaku i kanë duar dhe po i vonon që ti hetoj dhe ti qoj në bangun e të akuzuarve. Pra, këto segmente, në rastin konkret Raj 3, duke qenë kundërshtar të hapur kundër forcës politike që përfaqëson kryeministrja aktuale atje, edhe duke qenë kundër kryeministres aktuale dhe marrëveshjes që ajo bëri me kryeministrin dhe me vendin ton, pra i gjetën ato telat, kombinuan mirë për të bërë atë reportazh i cili nga çdo pikpamje, jo vetëm që është i manipuluar, por është, do të thënë, në kuptimin e vërtet fjalës antikombëtar shqiptar, na bjen më qaf aq rënd një populli dhe një kombi sa nuk mund të durohet, po ta bënim ne kundër Italisë këtë gjë. Një popull i tërë atje do ishte ngritur edhe, do më thënë, do ta kishte mbytur dhe vetë pushtetin e vetë, atje brënda që si e lejoni një gjithë tilë, po për fatin tonë të mirë, neve patëm, do më thënë, kryeministrin e vendit, i cili dhemë për dhemë, me atë logikën e ti te për të shëndoshë, edhe me argumente, me fakte, me prova, ja, do më thënë, e nëzori të vërtetën në shesh, e nëzori edhe manipulimin e Raj 3, pra të qendrimet e tyre vetë manipulator, por edhe të manipuluar nga brenda Shqipërisë dhe përjedhoi e zhvlefcoi në kuptimin e vërtet të fjalës, aq më shumë që Melon, kur herdhi në Shqipëri, na kërkoi dhe falje, si kryeministri atij vendi, tha që i bëhet çdo gjë për mua dhe jo kundër jush, por që kanë gjetur objektin e gabuar, edhe këta, do më thënë, për të më luftuar mua, harrojnë që po në përkembin, edhe po shkelin me kemb, një popull dhe një komb që nuk e meriton, sepse tashme ka arritur lartësi të tilla që e shber faktor paqe, stabilitetin në Ballkan, e shber, do më thënë, e meriton të futet Bashkimin Evropian, se e ka kaluar klasën në të gjitha llojet e aspekteve dhe është vend meritor në NATO, për çfarë ka ofruar pra Shqipëria dhe kryeministri i saj dhe qeveria e tij, dhe ajo, më thënë, faktikisht, tha bet luft kundër meje, po faktikisht ajo e fitoi këtë betejë edhe në këto zgjedhje që atje u bën, sepse krau i saj, i djathtë, ashtu si kurse e djathta kudo në Europë, pati një rritje të jashtëzakonshme dhe ka vënë pikpyetje të mëdha për vetë ardhmen e Bashkimit Evropian. Përmendej Vlora, investimet në Vlorë. Po pikërisht këta përmendin, këta kanë përmendur dhe këta janë, do më thënë, këta pikërisht, këta të brendshmit këtu, anti-shqiptarët e brendshëm, ata që
i kanë vënë pasuritë e veta me këto rrugë që unë u thash, do të thënë këto dy familje mafioze, nga më mafiozet në Shqipëri dhe me organizatën e ty kriminale, se kanë plot ata, kanë brenda vete, se që tjetë që organizatë kriminale, nuk është vetëm familia Berisha, nuk është vetëm familia Meta, po këta brenda kanë ishë ministra, këta brenda kanë gazetar, këta brenda kanë analist, këta brenda kanë moderator të emisioneve ndryshme televizive e tjera, këta brenda kanë edhe gazeta të tyre, që i blejnë edhe punojnë me parat pista të grabitura nga shqiptarët. Të gjithë këta, pra, janë ngritur kundër bizneseve të pastrat këti vendi. Edhe gjeja me shëmtuar është, me pa besushmi a ishte, që vazhdojnë edhe ende, se e qojnë si kur përbej në një gjetë bukur, në një gjetë mirë, edhe si kur gjoja, do më thënë, gjoja ne që flasim për realitetin, po mbrojmë biznese trafikantësh e tjera, kur flasim për atë të ashtu quajtur afera korruptive edhe të lidhura me trafike ndërkombëtare të drogave e tjera, të ati luftar hysës së gjorë, do thoshja unë në thonjza, edhe të ati biznesit pastër të Marina Bay, e cila për hirë të së vërtetës, ky biznes, do më thënë, është për të marrë shemull nga çdo lloj pikpamje, se ne do në Shqipëri që të flasësh se si mund të bëhet një biznes i pastër, që ta fillosh në një gjë e vogël dhe ti përkushtohesh me gjithë familjen tënde, ti përkushtohesh me gjithë intelektin tënd, si inxhinier mekanik ti, si inxhinier mekanike gruaja jote, dhe pastaj që fëmijët ti edukosh në një mënyrë të tillë, që ti shkollosh edhe në perëndim dhe ti biesh qandeja njerëz që dinë si bëjnë biznes të pastër, dhe me njohuritë e tyre, me trurin e tyre, arrin ta zgjerojnë dhe fillimisht e nis me një kamion. Edhe na kamion, na inxhinier ndërtimi, ai Besnik Lulaj atje në inxhinier transporti në Vlor, e nis me i kamion, bëhet shofer, edhe na shofer me transport lloj-lloj mallrash të tjera, arrin që të fitoj aq leksa të ndërtoj pastaj shtëpinë e vet. Pas shpisë, do më thënë aty që ka një katë të vetin, e zgjeron dhe më lartë atë palatë dhe futet sa tjerë, me ato lekë ndërtoj një palatë dytë, një palatë të tretë, një palatë katërt, dhe arrin pastaja me të gjithë këtë punë që bënë, me këtë përkushtim të ti, të ngreri një resort që e ka përnderë Shqipëria, nëse fletë për Vlorën, nëse fletë për Lungomare, nëse fletë për turizëm shqiptar, shqiptarët e din shumë mirë, por shikojnë edhe se ku trokasin të huajit, trokasin të Marina Bay. Dhe kur thonë Marina Bay, maritim, që administrohet në Gjerman, dhe që kontrollohet në mënyrë perfekte në çdo drejtim, dhe që korrekt në tatimin taksa e gjitha të tjerat, ta prekësh këtë, ta lëndosh këtë, e të thuash që aty, ky luftar, hysa, beka, trafikun edhe pastrimin e parave me kazinon e të tjera, kur kazinoja u përket edhe e kam pjesë të tyre këto resorte me 5 yje, si që është Marina Bay, sepse vetë qeveria shqiptare, jo vetëm asaj, po edhe këtu e kemi në mes Tiranës, aty plazë, e ka kazinon, se është hotel me 5 yje, dhe kush është hoteli tilë, që thithë ajkën e turistve të huaj, e ka pjesë për berset saj, dhe ti thuash këti personi, pra, luftar hysës, që nga një inxhinier që ishte atje në Sërrik, me sakrificat jashtë zakonshme, le familjen, le fëmijit këtu në Shqipëri, edhe e nisë në Afrika e Jugut, fillimisht si punëtori thjesht, dhe pastaj si një përsëri si një punëtor në një kazino, po vetë atje që të mësoj se si administrohet, si bëhet ai biznes, si përparon ai biznes e tjera, dhe që të bëhet një mjeshtër i madh i kazinove, edhe të bëhet njeriu, do më thënë, me pasuri të pastra, se nuk të lejon kush atje në Meksik, që të lejon një shqiptar të vejtë bëjt trafikun në Meksik, 5 pasuri nga më të mëdhat i ka, edhe është tamam njeri, do më thënë, me potencë, a i njëri që bën pasuri atje të pastër dhe që kontrolluar nga i shtetë, kur vjen edhe do që të bjeri diçka në Shqipëri e të investojnë në Shqipëri, këta horrat e Shqipërisë i vërsule dhe në jo, mos e bjerë këtu, sepse zhvillohet vendi. Edhe prijedhoj
i etiketojnë edhe të graj tre, si kur janë trafikant, si kur janë, jo, po këto janë akte barbare, kundër njerëzve të ndershëm të këtij vendi, kundër bizneseve të pasura të këtij vendi, përjedhoi duhet marrin goditjen e merituar dhe Shqipëria dhe shqiptarët për këtë gjë. Kur dëgjuan atë ballafaqim të drejtë për drejtë të kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama me gazetarin e Reportit atje dhe kur të gjitha të vërtetat ja dhanë në sy dhe që arriti me argumente, me prova, me fakte dhe kur i tha, më jep një kallëzim që është bërë kundër këtyre njerëzve që pas kanë biznes pa pas. Më jep një një përfundim, një vendim gjyqësor kundër këtyre që këta e pas kanë të tillë biznesin dhe duhen ndëshkuar e duhen bërë. Mos më jep thashë theme, mos më jep, domethënë, shpifje të ulta e të ndyra të këtyre horrave të Shqipërisë, asnjë gjë nuk i dha ai dhe e fitoi ky betejën, por fitimi i betejës Edi Ramës me gazetarin ishte fitimi i betejës së Shqipërisë të shqiptarve, të punës pastër që bëhet në këtë vend, të zhvillimit të këtij vendi që po ecën në raport me gjithë këto zerat edhe me gjithë këta njerëzit e ulë që duan ta shikojnë poshtë në poshtë Shqipërinë, por që nuk kanë më zë. Do doja në fakt të ndalonim në një pjesë që shumë e rëndësishme. Ditën e nesme vula për Partinë Demokratike, çfarë do ndodhi, si do të vazhdoj, shikoni që mund të ketë tensionim për plasje, sa mundësi ka ta marri Berisha dhe Berisha, se s'po themi e kam thënë, e kam thënë qysh kur lindi ky problem, qysh në momentin që u thirr foltorja për të bërë kuvend, edhe mbasi doli kuvendi i foltores me të ashtu quajtur i vendim dhe u bë kërkesë gjykatës që të regjistroheshin vendimet që mori foltorja, kam theksuar, është një akt absolutisht i pavlefshëm, i paligjshëm, nuk më ndodhi kur në Shqipëri, s'ka gjukat që ta miratoj ato ndryshime edhe atë kuvend të foltores, po miratua një kuvend i tillë, do të thotë që ky vend, ky shtet i jon, nuk është ligjor, po është i rrugës. Çka do të thotë? Mblidh na rruga, bëj çfarë duash me rrugën, edhe pastaj mund ta shkarkosh një kryetar partije që është legjitim kur duash ti, e si duash ti, t'ja moshë të drejtën ati që të mrohet atje një gjukat, të minimumit a thëresë, që të thuash, ore, u bë një foltore, e të shkarkoj tyja, si kryetar. Hajde të thuaj dy fjale aty, e je dakord, a nuk je dakord, asë mos a thëresë dhe shfare, edhe ta quash liqë me këtë gje, nuk më ndodhi kur në kurës. Kështu që nuk lidhet kjo problem me numrin e votave që merë ti, apo që paske ti 10 më shumë, a 10 më pak, apo që ti paske grupin më të madh parlamentar e tjera me radhë. Çdo gjë lidhet me rregullshmërinë dhe me pajtueshmërinë në ligj, pajtueshmërinë ose pa pajtueshmërinë në ligj të aktit që ti bën. Akti jot është i paligjshëm. Pse? Sepse si ke vepruar na fillimi e deri në fund, ti ke delegitimuar veten tënde. E ke lënë të ligjshme atë strukturë që është Partinë Demokratike. Partia Demokratike Zyrtare është Partia Demokratike Zyrtare që funksionon. Në rast se ti do të ngresh një strukturë tjetër, të reja, të rinovuara, po do i vesh një emër tjetër dhe shko regjistroje, po kësaj i merë të keqi nuk ja merë do të asë emrin, asë vullën, asë gjë tjetër. Dhe gjukata e apelit një qëndrim t'il do mbaj. Po së mbaj një qëndrim t'il, atëre kësaj gjukata e apelit duhet dhe në minat, sepse po minon, ligjin, po minon shtetin ligjor. Kështu që nuk prez gjë tjetër, veç se foltorja do ngellet, do t'i humbasi vula, si që ka humbër dhe vullën, ata do t'a kemë vetëm tek partia e Ilir Metës, aqë më shumë që shkojnë shumë foltorja me Ilir Metën, sepse të dy, të dy janë binomi i kulmi të krimeve që janë bërë në këtë vend, qoftë vjedhjeve, grabitjeve, për dhe vrasjeve të pashembullta. Fakt, avokat, në qovë se ju thoni që ligjerisht vula do t'i të kaloj Lulzim Bashës. Jo t'i kaloj me kaj, do t'a mbaj. Do t'a mbaj vullën po, ligjerisht. Po. Mund të ketë një agresivitet nga anë e foltores, apo do t'i jetë vetëm sulme politike. Mund të ketë një konflikt nesër, qovë se zbardhet vendimi. Për që konflikt do ketë? Kush bën konflikt dhe në burgë? Nëse ti do bësh konflikt, do ngrihesh kundër një vendimi që ka formën, domethënë edhe është ligj, sepse vendimi i gjykatës i apelit merr formën e prerjes në apel dhe është ligj, do zbatohet ai vendim se s'bën. Do ngrihesh kundër atij vendimi, atëherë do të kesh pasoja nga më të rëndat. Ku do ngrihesh? Ndaj kujt do ngrihesh?
Përkëdhejtja, asë nuk diskutohet fare kjo punë, ata pastaj do mendojnë si që menduan në zgjedhjet 2021-shit, si që menduan në ato zgjedhjet e pjesëshme, si që menduan edhe në zgjedhjet e vitit 2023, do mendojnë këtë vend prapë të fusin kokën të kë leshelia e Ilir Metës, por nuk ka qatë bëjnë tjetër. Avokat, dhe një pyetje fundit dhe për shkak të kohës, duke qenë se agjendën e keni të ngarkuar, fati politik Ilir Metës, si e shikoni, është rikthyer përsëri në politik, flet për programe, se si partia Ilirisë do jetë triumfuese, si e shikoni Ilir Metën sot? Ilir Meta, do më thënë, si kurse kemi thënë për Sali Berishën, që është një kufom, sepse s'ka me, do më thënë, nuk del do të me në kafazi ku është mbyllur, s'del do të me dhe s'ka me, do më thënë, perspektive tja umbyllë, që kur umbyllë në kafaz, e njëjta situatë është dhe me Ilir Metën. Ilir Meta, që nga momenti që ikuna president i Republikës dhe që e mbante imuniteti atje i presidentit, zberit atë që duhet bënte, që t'ikte, të më thënë edhe të shikonte halet e veta, edhe të mos meri me politik, mirë po nuk e lanë ata që e futën politik, atëre 92-shin, s'lengullaj atë dalësh, do të qosh valen derin fund, për logaritë tyre, pra për logaritë serbo-gregve, është dhidruar ajte një të saliut, që ta heqi valen derin fund, por me ato akuza, me ato kalzime penale, me ato dosje që janë formësuar, për tenë SPAK, dhe që SPAK ka filluar madje dhe t'ja verifikoj një për njët, gjitha pasurit e ka vënë kontrol pasuror dhe po ja shikon ku i ka pastruar produktet që rrjedhin nga një krim, pra ku është pastrimi parave që a i ka bërë në këtë vend, plus dhe akuzave të tjera që i ka të gjithat hapura, nga vjedhja e Floririt që është një gjukat lartë e të gjithat tjera të më radhë, afera e qesdias, operacionet estetike, lobimi amerikane, tjera që i ka pas qafe, a i do marri goditin e duhur dhe a i më kotë po përpiket, sa me akte të një të smuri psikik, a i dhe me akte gjoja të një programi që do të nëreki Shqiprin, a i Shqiprin në do që ta nëreki, të dalit, të beti penduar i drejtsis, dhe vejti thot atje SPAK-ut që ti deklaroj gjitha pasurit ku i ka dhe ku si ka, sidomos ato që ka jash, sidomos ato që ka në banga, sidomos ato që i ka në emrin e tretve, të cilat do t'i mbajnë të tretit, se kjo do vdesi zojmari do t'me nga ta, se do i quajnë të tyre në ta, dhe se akthejnë me Ilir Metës, pra ti deklaroj të tëra këto, edhe s'ka ndimët madhe se sa do t'japi popullit shqiptar, ti dorzoj, ti konfiskohen dhe t'kalojnë bugjetin e shtetit dhe shqiptarët pasaj thonë gjysma e skeqes nuk na duhet ne, do thonë shqiptarët, që tjeta mos jetë në burg kjo, se kjo në burg eshtë, edhe tani kje eshtë jashtë burg më të madhë, se sa kam bikok gjithë Shqiprinë dhe shqiptarët që nuk len gje malkim pa i bërë ati edhe gjithë organizatës tyre kriminale për qëfar dëme i kanë sjellë Shqiprisë dhe shqiptarëve, s'ka burg më të madhë se sa kjo, edhe të ikim pastaj edhe të rri atje në atë kuvlin e vetë, si një i vdekur, po i pakalur, kështu që perspektiva atia edhe Sali Berishës tashme kanë marë fund. SPAK më kotë po e vënonë këtë proces, SPAK më kotë po dëgjon zerat e rësirës, do thoshja unë, të cilët po e zgjasin këtë proces, me skenare që dale të bëjmë dhe këte, të bëjmë dhe te, me qëllim që t'i gjveshim, po më shumë se sa i kanë gjveshur s'ka ku të vej me, sepse 20 vetë ven atje të kë aji bilbili që bilbilon atje nga kafazi, edhe zven më shumë, kurse këti si vete njëri fare tashme i Lirë Metë, se këri parë vetë ju qarë mbledhje ben, i ven vetëm ata që kë i ka ngopur me pasurit paluqme edhe me lekë, dhe ata ven atje se ka në halin se kë mos u nxjerr të palarat, edhe këmë mos unë kërkon pasurit, dhe përjedhoj vetëm a që janë, se shqiptar nuk ka kem shqiptari që të vej pas njëre me. Avokat, ju falenderoj për kohën tuaj dhe për këtë intervjist. Unë ju falenderoj juve.
Të dashur miq, duke ju rikujtuar subscribe Dritare Televizion, nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.